Vendimet, qysh funksionojna, marrëdhëniet tona shoqërore, familjare dhe gjithçka tjetër. Që mujna me bona për me e luftu bullizmin edhe stigmën për shëndetin mendor? Na duhet pika por më vedisu si shoqëri, me fol ma shumë, ligjërata me pas, me komuniku. Vjo, çka je tu vizatu? Temën e depresionit. Ideja është me marrë frymën me hun, me mbyll gojën edhe me marrë frymën deri në fund të barkut. Mandej e mbon, nuk e liron edhe tani e liron ngadalë. Tash kena me bo dardaleca. Let's go. Kapne që të do borë. Fatkeqësisht bora shumë e butë për me bo dardalec, na që e provu. Po nuk po bohet. Jo në kamerë. Duje! Edhe një herë valloj ca na shoja. Po, e po e fort. U dorëzu që kjo. Gjatë lojës me topa bore kemi përmirësuar aftësinë sociale duke bashkëpunuar me njëri tjetrin. Puna në grupe ka nxitur mendimin kritik dhe të anëtarëve të grupit. Qysh me rrok myself? Yes. Qysh të? Veç duhesh me largu pak. Edhe ka të. Përshëndetje, thuj. Përshëndetje që ke kanë një pjesë logo nga unë. A great championship today with the Foghorns. Riley.